Do të lidhemi një herë me Fatmir Shehollin, analist në Prishtinë, për të diskutuar pset dhe nën tekstet e kësaj vizite. Zoti Shehulli, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Shëndetje, Linda, faleminderit edhe për jush. Atëherë, pyetja e parë, sigurisht, vizita e Escobar, nuk është se ishte paralajmëruar, u njoftua në fakt të dielën nga Departamenti i Shtetit, çfarë mund të presim këtë herë? Flasim pak për pjesën e Prishtinës një herë. Po, Linda, si shdijet tash botresht, të gjithë këta emisar janë të kyqër në aspektin e dialogut me Serbin, e sa i përket kësaj vizite të Zotit Escobar këtu në Prishtin të mërkurën, si pas gjithat gjasave, ka të bëj natyrisht me dinarin dhe me këtë regulore të Bankës Qendrore të Kosovës, por që është në fokus edhe vazhdimi dialogut me Serbin. Ajo që për neve është e pakuptim të është që po e neglizhojmë të gjithë këto çështje të cilat po i marrim si mesazhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga Bashkimi Evropian dhe disi kjo qeveri e Republikës tonë është duke i neglizhuar të gjitha mesazhet që janë duke ardhë veçanërisht nga miqë tanë, aleatët tanë të historik Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë frymë do të jetë biseda edhe e Zotit Escobar me përfaqësues të qeverisë së Republikës Kosovës. Me kë do të takohet Zoti Escobar, mund të shohim dhe mund ta dimë të mërkurën, por nga ajo që kemi informata edhe nga burimi ndërkombëtare, por edhe këtu vendore, në një farë forme Zoti Kurti ai ka qefti, themi kështu, dhe po ja themi që de facto Zoti Kurti është në një listë të padëshiruarve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por si pas gjitha gjasa, kjo nuk ka të bëjë me çështjet që ka të bëjnë me dialogun, sepse kur i ka vendosur Bashkimi Evropian sankcionet Republikës tonë, aty pohohet që nuk mund ketë takime bilaterale, por mund ketë vetëm për çështjet që ka të bëjnë me bisedat ose dialogun Kosovë-Serbi. E kuptoj. Mund të themi që tani që do të shohim një takim të Zotit Escobar me kryeministrin e Kosovës, qoftë edhe për të dhënë mesazhet që ka për të dhënë, se ndoshta do doje me siguri të jap nga dore par, apo jo? Apo do të takohet vetëm me presidentin Osmani? Unë besoj që për shkak se kjo ka të bëjë me dialogun, do të ketë takim Escobar Kurti dhe natyrisht Besnik Bislimi që është i kyçin totalisht këtu dhe presidenti Osmani e cila si pas gjitha gjasav, nuk është në këto masat amerikane që kanë të bëjnë me Zotin Kurti si personaliteti padëshiruar de facto, do më honë nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës, se që kemi një qështje të këtin dhe i Zotit Kurti dhe disa ministrave, por edhe të disa përfaqësuesve politik të vetëvendosjes, këtu dilemë nuk ka më, sepse këto, kur Amerika thotë që ju nuk përna trajtoni si, do më thonë, në biseda, në qështje që kanë bëjnë me dialogun, si partner neve, nuk duhet të ketë brina askush që ta kuptoj që Zoti Kurti është në një embargo të asaj që quhet qështje bilaterale me Amerikën. Dhe në këtë kuptim unë besoj që Zoti Escobar do të atakoj që t'ja thotë ato që ka me thonë për qështjen e valutës dinarit që Amerika është për çështjen e vendosjes ashtu si është bërë veprimi, por që nevojitet një kohë e caktuar dhe unë isha, Linda, këtë vikend në veri të Mitrovicës, natyrisht që dinari, do më honë, në gjdo mini market, në gjdo dyqan, ku isha ishte i përdorshëm, por që në banka nuk mund të tërhiqen dhe këte lajmin që e thatë ju tash në fillim, sot kanë filluar të jarinja, do më honë, në kufim e Kosovën, disa deg të bankave të Serbisë që njerëzit shkojnë dhe të marrin dinar. E kuptoj. Fatmir, dua të mbes edhe pak këtu. Pra, Serbia ka gjetur një zgjidhje alternative për Serbët e Kosovës në mënyrë që ata të mund të marrin dinarët. Dhe dinari, si që thate edhe ju, vazhdon të qarkulloj në veri. Nuk është se politikat e Zotit Kurti arritën në një sukses për të ndaluar përdorimin e dinarit atje. Kjo është situata. Absolutisht. Por në të njëjtën kohë, kemi tashmë një datë të vendosur, 21 prill, kur në veri duhet të votohet
për largimin, thuhet, ose shkarkimin, më saktë, sepse është shkarkim, të katër kryetarëve shqiptarë. Dhe në fakt, ajo që shikojmë nga sot nga vendimet e KQZ-s, para pak minutash, bëhet fjalë për 230.000 euro për një proces i cili në fakt nuk do duhet kishte ndodhur fare. Domethënë, Kosova është shtet kaq i pasur sa për të hedhur para për të bërë dhe ribërë një proces kur ju tha që në fillim që zgjedhja e këtyre kryetarëve me një numër aq minimalist prej 10 votash nuk do të kishte pesh. Pse duhen bërë le temi cirqe të tilla për të shkuar prapë në pikën fillestare? Për të hedhur para. Polinda, më sa kujtohet, kemi qenë së bashku në veri kur janë marrë zgjedhjet kur majtën zgjedhjet ato kur shqiptarët merrin pjesë, vetëm keni qenë edhe ju si mediumi juaj në veri të Kosovës. Ky është një eksperiment i cili po na kushton shumë i Zotit Kurti. Ky eksperiment në veri edhe po kthehemi në pikën zero tash. Çdo gjë që ka bërë, domethënë është një çështje, themi kështu, e panevojshme për arsye se bisedat dhe dialogu me Serb nuk u zhvillua, për ndryshe do të arrijë një sukses. Dhe kjo është një prej arsyeve që ne jemi edhe në sankcionet bashkimit Europian. Tash është 230.000 euro kjo që tash do të bëjmë. Por edhe ato zgjedhjet që u mbajtën majt vitit kaluar, ishin me miliona, domthonë Kosova, ky vend i varfur, po humb para për shkak të kryenësisë dhe për shkak të një vendimi të një kryeministri i cili e ka humbur rrugën në oborr dhe është nën sankcionet bashkimit Europian dhe është nën embargo të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë shpresoj dhe besoj që me 21 prill të kemi, të themi kështu, një dalje të sërbëve që kjo çështje të përfundoj. Por nga ajo që unë dje dhe par dje vrejta në veri të Kosovës në bisedë me shumë sërbë dhe me disa edhe lider të partive politike atje, ata më thanë që ky 50 plus 1% i referendumit caktuar nga KQZ-ja, e që nuk është pune e KQZ-s cakton vendimin e zgjedhjeve, sepse edhe këtu jemi në kundërshtim me ligjin dhe gjykatën kushtetuese, sepse me rregullore nuk mund të mirën këto çështje, ishim mjaft skeptik se a do të mundën që sërbët ta plotësojnë këtë numër 50 plus 1 në një referendum të tillë me 21 prill. Po të shpresojmë që kjo do të bëhet, dhe pastaj 10 ditë pas këtij referendumi të mbajtur, presidenti i vendit duhet ta shpallë datën e zgjedhjeve në veri dhe kështu të mbahen zgjedhjet për kryetar komunash, sepse për asamblejën mbajtur. E kuptoj. Por ndërkohë, lëvizja vetëvendosje dhe vetë kryeministri Kurti është shumë i përfshirë në ato që ndodhin jashtë kufive të Kosovës, aty ku kemi shqiptarët sigurisht, siç është rasti në Maqedoninë e Veriut, është bërë më përpara edhe në Shqipëri, edhe në Luginë e Preshevës, edhe në Maltëzi. Por në Maqedoninë e Veriut, ta rikujtojmë pak edhe për shikuesit tanë që tashmë kemi zyrtarisht nga KQZ-ja atje një listë prej 7 kandidatësh për president, nga të cilët 2 janë shqiptarë. Dhe bëhet fjalë pikërisht për Bujar Osmanin dhe Arben Taravarin. Dhe Zoti Kurti, vetëvendosja është në listën e partive opozitare. Jo më kot u ndrua emri, nga Len u bë Vlen, duke futur edhe shkronjën e parë të vetëvendosjes, dhe mbështesin njërin nga kandidatët, pra Arben Taravarin. Problemi në një rast të tillë, e rikujtoj, duke qenë 7 kandidat, dhe prej tyre 2 janë shqiptarë, sa ndikon për ta copëzuar edhe më keq, edhe më përtej votën e shqiptarve, duke mos dalë përballë bllokut tjetër si një votë e unifikuar që do të kishte sigurisht shumë më shumë pesh? Është fatkeqësi e madhe që Zoti Kurti në këtë formë vepron, edhe këtë po vepron si Shqipëri, kur te ju mundua dhe e pam se si kaloi atje, por gjithashtu edhe në Maqedoni, edhe në Luginë Preshevës, edhe në Maltëzi, ky e ka punën, të themi kështu, lug në oborën e vet dhe shkon e mirët me çështjet që fare nuk i takojnë këtij të mirët. Kto i bën keq shqiptarëve të Maqedonisë me këto thënje të veta, ashtu siç edhe kryeministri Talat Xhaferi e tha që ka qenë gënjesht e rekulluar ajo kinse atentati apo përpjekja për atentat mbi Zotin Kurti në Maqedoni, duel kryeministri shqiptari Maqedonisë dhe e tha këtë çështje, edhe kjo veprimi këtij që tash po e bën
përmes taravarit dhe këtyne veprimeve të ti, është çështje e cila fatkeqësisht nuk e di kuna i shkon për favor, sepse partia VMRO në Macedoni është një parti pro-ruse dhe pro-sërbe totalisht, dhe ky koalicion i taravarit me të tjerët, ku të cilëve zoti Kurti po ju jap për kraje, kinse kështu, është në këtë vind që ka të bëj me këtë VMRO-n, me këtë partin pro-ruse, pro-sërbe. Nuk, do më thonë, në mulli të kujt po qënë uj zoti Kurti me këto deklarata, se që Kurti nuk ka ndikim u pa në Shqipëri, u pa në Lugin Preshevës, u pa në Malëzi, dhe do të shifet edhe në Macedoni. Por pse bën këtë çështje për me na fut në probleme shqiptaro-shqiptare, këte vërtet nuk mund të kuptojmë askush përveç që të dhëm analizë që kjo çështje nuk i shkon për favori shqiptarëve. E kuptoj. Në fakt, doja edhe të të pyesja edhe diçka për këtë. Kryeministri shqiptar i Maqedonisë Veriut ishte në Kosovë, zoti Xhaferi, Tala Xhaferi, ishte atje për epopen e UÇK-s. Ne nuk pam që të ndodhte një takim midis ti dhe kryeministrit të Kosovës. A është normale që kryeministri i Kosovës të mos e presë dhe të takoj kryeministrin shqiptar të parë të Maqedonisë së Veriut? Është jo njerëzore, është jo normale, është absurde në veti që kryeministrin e parë shqiptar që është histori në veti, kryeministri i Republikës tonë mos ta takoj edhe atë në epopen e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Por unë me një mikë timin duke biseduar për këtë çështje, thashë ndoshta zoti Talat Xhaferi ka pasur informat sakt që ka embargo zoti Kurti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk do të ketë fare komunikim me një njeri cili është më spaku pro-amerikan. Prandaj, kështu si po vepron zoti Kurti, po besoj që ka vepru edhe zoti Talat Xhaferi, sepse shqiptarët në përgjithësi nuk i dojnë njerëzit që janë kundër Amerikës. Dhe këto format veprimit të këtill, nëse është kështu si po e them unë vërtet jashtë rridorën zotit Talat Xhaferi, kurse zotit Kurti i qoftë marre për jetë e mot nga tërë kombi ju në shqiptar që ka bërë këtë veprim. E kuptoj. Në fakt, Fatmir, dua që të flasim pak edhe për Malinezi. Arsyeja është shumë e thjeshtë dhe konkrete sot. Gabriel Escobar, përveç Prishtinës, i vetmi vend tjetër që shkon në rajon është pikërisht Malizi, shkon në Podgoricë. Dhe është në një periudhë dhe kohë delikate kur atje diskutohet riformatimi i koalicionit qeveritar për të futur serbët, partitë pro-serbe, pro-ruse në koalicion. Dhe është vërtet një situatë delikate, por edhe rrezikshme. Unë dua që të shikojmë një material që në fakt lidhet me këtë. Dhe është një paralajmërim. Ambasadori me sa duket, ambasadori i parë amerikano-shqiptar i Shteteve të Bashkuara do të jetë pikërisht në Podgoricë, bëhet fjalë për Big Saliun, i cili tashmë është në një proces të verifikimit. Do doja që të shikojmë një material shumë të shkurtër për këtë dhe të diskutojmë se çfarë mund të pritet nga vizita e Escobar në Podgoricë. Kandidati me origjinë shqiptare për ambasador të ri të Shteteve të Bashkuara në Maltëzi përmendë rrezikun që përfaqëson qeveria aktuale në Podgoricë. Big Saliu tha se ai do të ishte shqiptaro-amerikan i parë në histori që do të shërbejë si ambasador i Shteteve të Bashkuara nëse Senati e miraton emërimin e tij. Ne duhet të jemi të qartë për rreziqet ndaj këtij qëllimi që përfaqëson koalicioni i qeverisës dhe të mbetemi të angazhuar me zgjidhje praktike për ndihmuar Malinezi të zerë vendin e merituar në Bashkimin Evropian, që është dëshira e 80% e malazezve. Kandidati Big Saliu foli për prioritetet e punës së tij nëse konfirmohet ambasador, përparësi ka lufta brutale Rusisë në Ukrainë, e cila thekson urgjensën që Malizi të përshpejtoj reformat kyçe për antarësim në Bashkimin Evropian, zhvillimin demokratik, stabilitetin dhe prosperitetin. Aliu përmendi thellimin e lidhjeve të NATO-s me Malinezi e së treti forcimin e rezistencës së Malit të Zi ndaj aktorëve keqdashës që duan të minojnë demokracinë dhe institucionet e tij. Ai theksoi mbështetjen për prosperitetin ekonomik të Malit të Zi nëpërmjet dialogut të rinovuar ekonomik amerikano-malazez për të forcuar klimën e investimeve, për të përmirësuar infrastrukturën dhe për të diversifikuar burimet e energjisë.
Në shtator të vitit 2022, presidenti amerikan Joe Biden i a referoi senatit emrimin e Big Saliut për shqyrtim si ambasadori i ri amerikan në Maltëzi. Fatmir, çfarë mund të presim nga vizita e Escobar në Podgoricë në mënyrë shumë koncize, të lutem nëse mundesh? Po, është një informat që kjo qeveri e cila do të reformohet e ka për qëllim edhe tërheqjen e njohjes së Kosovës nga Malizi. Dhe unë shpresoj dhe besoj që zoti Escobar në mes tjerash do të ketë edhe këtë në agjendë të vetën që të shoh informacionet sakta se nëse reformohet qeveria e këtill, atëherë a do të ketë edhe kërkesat të tila nga qeveria Malizi për tërheqjen e pavarësisë Kosovës. E kuptoj. Fatmir, faleminderit shumë që ishe me ne sot. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për jush.